Jasmina është përthendaj ish konkurentit, është treguar një shok ordiner. Jasmina Kadriu është një nga personazhet më të ndjekur në Instagram. Ajo shpesh realizon biseda virtuale me ndjekësit e saj, ku tregon detaje nga jeta e saj e përditshme dhe diskuton për tema të ndryshme. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, Jasmina ka treguar se miësia e saj me ish konkurentin Alessandro, i cili i dedikoi dhe një këngë, ka marrë fund. Përmes një story ajo tregon se Alessandro dol një shok ordiner dhe ka shkëputur marrëdhëniet shoqërore me të. Alessandro është treguar një shok ordiner dhe nuk e flas dot se i bie të përfshi dhe persona të tjerë dhe vajzën në fjalë që nuk ka faj dhe s'ka pse t'i futet emri në Instagramin tim. Kështu që nga ai moment i kam shkëputur marrëdhëniet me të. Më erdhi një mesazh në telefon, ku më thotë se Alessandro ka thënë që kënga nuk është për ty. Më the e të thash, kënga është për mua dhe do të jetë për derisa ajo këngë të mos mbahet më mend, do jetë për Jasminën, gjë që nuk më intereson se nuk është bërë për qëllime të pastra, është shprehur ndër të tjera Jasmina në video. Thank you.